Trafikimi i armëve është ndryruar në një biznes të paligjshëm mjaft fitimprurës për grupet kriminale shqiptare brenda dhe jashtë vendit në periudhat para dhe gjatë konflikteve të armatosura në rajon. Të njëjtat rrjete kriminale që kanë furnizuar me armë kriminal kanë trafikuar armë edhe për luftëtar. Në praktik, duke i nënshtruar natyrës së tregut, armë shtetërore kanë devijuar drejt sipërmarrjeve kriminale. Ashtu si dhe armë në zotërim të qytetarëve janë shitur për konflikte të armatosura dhe veprimtari kriminale. Që prej vitit 1994, grupe etnike shqiptare të krimit organizuar që veprojnë në vendet e Evropës perëndimore, janë furnizuar me armë dhe drogë nga grupe kriminale në Gjergji dhe Armeni. Me parate siguruara nga shitja e drogës, bliheshin sasi të tjera armatimesh, që janë trafikuar drejt konfliktit që po përgatitej në atë kohë në Kosovë. Armë janë siguruar edhe nga ushtarë rusë në shkëmbim të heroinës. Si pas regjistrit të kombeve të bashkuara për armët konvencionale, Shqipëria ka transferuar municione drejt shteteve të bashkuara të Amerikës dhe Bulgarisë për qëllime demontimi dhe demilitarizimi. Sisteme artillerie të kalibrit të rënd kanë shkuar edhe për forcat e armatosura të Burkina Faso dhe Republikës Demokratike të Kongos. Gjithashtu është dokumentuar se 115.000 fishek të kalibrit 12.7 mm janë dërguar nga vendi ynë në Burundi. Vitin e fundit, armë dhe municione nga Shqipëria i janë dhuruar qeverisë afgane dhe forcave kurde në Irak, në kuadër të përpjekjeve të koalicionit të ndërkombëtar kundër terrorizmit. Kohët e fundit, armë dhe municione nga Shqipëria mund të jenë trafikuar në Siri. Në nëntor të vitit 2014, pas një operacionit të policisë që çoi në arrestimin e 8 personave të dyshuar si të përfshirë në trafikimin e armëve, u raportua mbi dyshime të arsyeshme se ky grup kriminal kishte trafikuar edhe më parë armë në Siri. Megjithatë, këto pretendime janë kundërshtuar nga prokuroria edhe pse së fundmi kjo dosje do të rihetohet nga prokuroria speciale ndryshe SPAK, pasi janë siguruar prova të reja, jo nga autoritetet shqiptare, por të huaja.